Partia Socialiste akuzoi Lulizin Bashën se 6 ditë para se të linë të zyrën e kryebashkiakut, ka rinovuar lejen e ndërtimit për një pallat 16 katësh në qendër të Tiranës. Sipas Taulant Ballës, pallati po ndërtohet në mënyrë abuzive në truallin e një përfaqësie diplomatike. Kryetari ndetyr i Partisë Demokratike duhet i shpjegojë qytetarëve të Tiranës sepse me firmën e tij vetëm 6 ditë përpara se të dorëzonte detyrën e kryetarit bashkisë, ka miratuar vazhdimin e një ndërtimi abuziv. 16 kate plot me firmën e Bashës ndërtohen në truallin e një përfaqësie diplomatike mund qendër Tiranës. Ngjitur me një ndërtesë tjetër, duke mos respektuar asnjë rregull urbanistik, duke rrezikuar ndërtesat përreth, duke mos patur as katë nënde, as parkingje të detyrueshme për çdo rregull teknik, a është ky klientelizëm? A është ky abuzim me pushtetin apo shpërdorim detyre? Sipas socialistëve, denoncimi i tyre duhet të vërë urgjentisht në lëvizje prokurorinë. Organet hetimore duhet domosdoshmërisht të nisin urgjent hetimin kryesisht në bazë të këtij denoncimi që ne bëjmë sot. Kjo është një aferë e pastër korruptive. Është kohë që kësha radhe të shkojë përpara drejtësisë, të përgjigjet për të gjitha gjëmat që ky person i ka bërë Tiranës. Balla tha se me këtë tradhti të radhës ndaj qytetarëve të Tiranës, Basha tregon se ecën vetëm me një filozofi. Pasme u bof Qiameti. Dhe sipas majorancës, shqiptarët nuk mund t'i besojnë këtij kryetari opozite.